Serbi i ja thonë kushasht aj Selmano Kadri i ja të risot jo se kemon jo vizem e rëzë në sodo në vrau o vëqati mili shkerste Ai more me rethi I ne bukur shpesh E ka në dridho sërbi I ne pok sa I radhe E I pushka e selma Ani të dridhi e shnat O vëte që anë du shonit E Selimoni, o më vravo një të shko A e në gjako me shki A i shketi o patëro A e besa e zotit Jo more s'ka Por ekipin atë sajve dhe të marim bimë Jasmet Berati, Gjerim Berati Vesti Gramushi, Kaplin Zuka, Enes Zuka Nihiton Berisha, Jorim Prameti Recep Hasani, Amir Gjelidi, Shaban Aziri dhe Pepasus Abbas Hasan Ije po merak, per none per mo O trak po merak, o per krejto këto potra Mysafir të nderuar, ju të pranishëm Shikues dhe bashk pjesmarës të këti turneu madhështor të tetit me radhë Po përfundon edhe një përkujtim nga më të sinqertit për vëllezrit tanë, Telin, Arbenin, Ndriçimin, Pajtimin, Ademin, Abazin, Hajredinin dhe të tjerët, të cilët nuk kursyen gjën më të shtrejt gjakon dhe jetën e tyre ta japin për lirin të cilën e gëzojmë të gjithë me sotë. Janë këta heronjët më të devotshëm të kombit shqiptar, heronjët të cilët do të mbeten përgjithmonë në kujtimin tonë. Gjaku i tyre dhe amaneti janë porosia më e shtrejt të cilën në i lanë ata. Amaneti duhet dërguar në vend apo jo. Pas 17 ditë garash, kuptohet në frymën sportive ku morën pjesë dikurrat 42 ekipe, do të bie sante si pari këti turneu për të vazhduar prap kuptohet me ndeshjen finale mes dy skuadrave të cilat patën më së shumë të fat ekipet e Patincit dhe Abazakës. Falënderimi shkon në adresë të organizatorit komunës së Qajrit shikuesve, sponsorëve dhe të gjithë atyre të cilët dhanë kontribut për jetësimin, po them edhe njerë të këti turneu për kujtimor. Para se të përgatiten ekipet finaliste, kam derin që të ftoj kryetarin e komunës së Qajrit, zotë Rizet Legjitin, të merë fjallën e rastit. E kur është në pyetje komuna e Qajrit, ajo vazhdimisht ka qenë dorë e zgjatur e aktiviteteve dhe sportisteve shqiptar, ku do që janë mbajtur ato. Zotë kryetarë, dhe rrëmë. Me rrëmë, qëtë, sonde, shkryjme, Thank you.
Bekir Hasani, kryetari i komunës Studiniçanit, ndërsa tash ftoi Hoxh Bekir Alimin, luftëtar dhe shok i ngushtë i dëshmit i dëshmorëve, të cilëve u apostojnë këtë turnir, pashtu të në fjallën e rastit dhe të përshëndetit këtë turnir. Thank you.
politika atyre që shmijoj, se fundit fundit, kush do që shmijon dërsa, parëndimi i e gjithë të njëzra, por kemi të përpeshen se Zotë i ma për taj cili, i parëndon njëzës, i beton ata, ose e të mira, dhe ujek harmoni dhe në tulli. Edhe njëra, parëndimi që shmora njëra joj, i kanë dëruar të një të tëra, loja së rejtë e në tërë, ka të duar për nivellin e lartë, që të tjerë komëshinë të ta mundohet në parqesin dyshe, andaj unime në në nëtodë, Zotë i shkodekë e smarësit, suktete e mjërë që të një arë në finalet dhe finish, e isha dhe Allahu të shkodekë të gjithë të klirat e ti, me në e kështë në bada të bada, e të nashë një këtë botë, para se sërën që Zotë i një këtë vësëllam alekëm a rahmatullahi në vëllatë. Falenderojmë, Hoxh Bekim Halilin për këto fjalë të sinqerta. Mua nuk më ngelet asgjë tjetër pas në emër të organizatorit. Dy ekipeve finaliste pra skuadrave Batiz dhe Abazagat ju dëshiroj një finale të këndshme. Le të dominoj fryma sportive, ekipi më i mirë le të fiton. Faleminderit. Të cilëve rjenë pëqimi pjallë të shporit.
e cili të zëndonë të një shpërbim modest. Shpërbjeve dhe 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 d
Hey, hade ni kapitän med dig? Gossa, KPA. Kapitän. Alus! Oh, Bosse, Pini.